dje Albin Kurti ishte të reguar politika dhe jo burë shteti. Nga ndryshon politikani nga burë i shteti. Burë shteti, të thotë Roosevelti, kur vje në pushtet, mendon qëfar t'i lërë brezit e ardhëshëm. Kurse politikani, kur vje në pushtet, me ndonë së si të fitoj zjedhe e ardhëshëm. Mm -hmm. Me atë pozicion që mbajt i dje, Zoti Jalbin, kërkon të ruet statu kuoja. Kjo situatë që është me gjithë Kosovës dhe Sërbisë. Dhe nesër, të fitoj prap zgjedit, të shqa patriot, i tha Evropës stop, stop nuk të zbatoj, nuk, nuk të bindem, Nuk është të rimëri. Po ti ishte burë shteti, një do i thoshte Evropës usullim në bisedime me Sërbin, pa ndryshuar juve rezolutën 2024 ajo do të ajo e bënte burr shteti. Do më çdo të lindë brezit të arshëm, brezit të arshëm do të lindë pavarësinë e e plot të Kosovës dhe jo nën sovranitetin në e Serbisë siç vazhdon dihet sipas rezolutës 2044. Dhe Evropa me këtë statu quo dhe me këtë pozicion që mban duke mos ndryshuar rezolutën 12/44 do të ta ketë mirë me Serbinë, Ta këtë mirë me Shqipërinë, ta këtë mirë me Kosovën, ta këtë mirë me Amerikën, ta këtë mirë edhe me Rusën. Kështu që gjithë politikantë e Kosovës dhe rritashqinë nuk janë të reguar bura shtetë. Pune parë, ata duhet kërkojnë të ndryshoj rezoluta 2024 e cila e njefë. Kosovën si nënë sovranitetin e Sërbisë. Gjëtë të tëtë sovranitetin që vendimet ka të drejt i marrë vetëm Sërbije. Dhe kemi fakte. Kur mbarojmë mbledhja e Rambujes, në Rambuje u vendosë kjo. Sovranitetin të ishte në sovranitetin e Sërbijes. Mirë, po u belufta. Dere sa u belufta, tha Clintoni, do të shikojmë ndryshe gjera. Që bënë këta politikanë të Kosovës, pse së kërkuan që rezoluta 2024 mos të ishte kopje e marbisës rëmujës. Nuk e bën. Po kërë, jo vetëm se bën, po nuk, naf, nuk eftuan Kosovë në këshillën e sigurimit, kurse Sërbija vajti në këshillën e sigurimit. Më lufta, duke kjenë në sovranitetin e Sërbis, Kosova, se ashtu kështë i firmosu shqiptarë, vetë Shqiptar, nuk uftua ushtëria shqiptarë e Kosovës në mbledin e Kumanovës. Këta heshtën. Më mbrapa, kërkoj Makedonia 2500 hektar teritor të Kosovës. Edhe këta e dhanë, sepse vendosë të së Sërbija, se ajo ka sovraniteti. Nuk është rasi që ke, edhe në keveria më vonsh komanduar nga Ramush Aradinaj, i da 8200 hektar mali të zi, se janë imponoj Evropa. Pse? Si shtash, Evropa do të ketë mirë. Edhe me Sërbinë, edhe me Shqipërin, edhe me Kosovën. Ta të drejt ka. Europa... <laughs> Kësë si do... janë bura shteti këta. Se po të ishin bura shteti këta. Në Ramuje, me ndërhirjen, me këmgulljen e zojnë sol brajt, u vendos një pikë më vete. Kemë tre vjetë mbas luftet të betë referendumi në popullë se me këtë do të, si do tjetë Kosova. Se se kërkuan këta burat e shtetit, që zbatoj dhe sot e i ditë nuk është bërë referendumi? Po vejnë në bisedime, këto, po, Izraeli me Palestina ka 21 vjetë që bënë bisedime, që Palestina është një rangë më lartë se Kosova, se ka dhe vëzhgusë në OKB, kurse Kosova s'ka zgjë, e me gjithë atë banë 21 vjetë bisedime, do vendë kalujmë kohën kotë, të ruët statukojën, Pse këtë duhet të kërkon dhe Albin Kurti? që të ndryshojë rezoluta 2024. Këtë duhet të bëjë dhe Shqipëria. Po Shqipëria si motre madhe që është, me moqë me që është, i thotë të ri urtë, bëjë që të, të thotë. Nuk është kjo, nuk është kjo pozicion një Shqipërisë. Në që pozicionin mund të mbaj Shqipëria, duke pasur parasysh fushin që kemi? Po, Shqipëria është antare e kombeve të bashkuar. Tani jemi dhe antare e këshilë të sigurimit. Mirë po Shqipëria ka një nëndë të veçanë në kushtetut, e cila thotë që Republika Shqipëris më banë për dhe kujdeset për të gjitha gjithë Shqiptarët dhe këllohë janë, pra për trojët Shqiptarë. Dhe kjo të ka ka rasin më të mirë Shqipëria që në këshilë të sigurimit dhe shantare të kërkojnë ndryshimin e rezultës dhe duke marë atërë s'ka me në Kosova, se Kosova pavarësin e fitoi edhe në gjukatë ndërgëmëdarë.